Kadizu! Kendin! Dele! Zatim komandant, ne bih kigaj se nije kontrole eti kaši pred servicije. Raportant, komandanti, ne reportim, ne pruri me ne kosu. Kadizu! Bija më të shmirë dhe më të shmuar të kombit. Pranoni përshëndetet e mija më të sinqerta. Ju uroj dhe përgëzoj për detyrën e shenjtë që keni marrur, që t'jeni të rrështuar për krah vëllezërve dhe motrave tuaj, pjesëtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të bindur dhe të disiplinuar nën urdhat Shtabit të përgjithshëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe të qeverisë të luftës të Zotit Hashim Thaçi. Me ju, atë dhevë dhe popullu ynë sot po krenohet. Ka dishmëria juaj për t'ju përgjigjur flak për flak ftesës së mobilizimit, sot është bërë një realitet i pasyeshëm. Roft ushtria lirimtare të Kosovës! Roft! Qoftë të gëzuar, rruga jonë dhejt liris. Gëzuar! Gëzuar! Rof popële unë shqiptar liridash. Rof! Dhe t'i aftësojmë sa ma shpejt ushtarët. Interesimi është shumë i madhë i ushtarëve që të pregaditën sa ma mirë dhe sa ma shpejt t'i njofin armë, t'i zëtrojnë mirë dhe t'i njofin artin luftarak taktikën, dhe më thonë, edhe t'i din të përdorin armatimin e dohër që e kanë në dispozicion të luftoj kunder armikotë.